Bonjour, aujourd'hui on va voir la formation des adjectifs et aussi la formation des contraires. Après on va voir les exercices d'atelier langue. Premièrement, on va voir la formation des adjectifs. Fillimisht do të shikojmë formimin e mbiemrave. Beaucoup d'adjectifs peuvent être formés à partir de modes différentes nature. Pra, mbiemrat mund të formohen nga emra të natyrave të ndryshme, të cilat mund të jenë dhe nom, mund të jenë emra, dhe verb, mund të jenë folje, u dhe particip passé u prezent ose nga pjesore të tashme apo të kryera të cilat ne i quajmë edhe mbiemra foljar. Les adjectifs formés à partir de nom. Shikojmë tani mbiemrat e formuar nisur nga emrat. On a le nom et après l'adjectif formé à partir de ce nom. On a le nom l'amour et l'adjectif amoureux, la joie, joyeux, la tristesse, triste, la chance, chanceux, la paresse, paresseux, la fidélité, fidèle, l'honnêteté, honnête, la facilité, facile, la peur, peureux, la tranquillité, tranquille. Les adjectifs formés à partir de verbes. Certains adjectifs peuvent être formés à partir de verbes qui caractérisent une action ou un changement d'état en leur retirant un suffixe. Pra, disa mbiemra mund të formohen duke u nisur nga folje, të cilat tregojnë një veprim apo një ndryshim gjendjeje, duke i hequr kështu mbaresën dhe më pas i kemi të krijuara si mbiemra. Ti shikojmë nëpërmjet kësaj tabele. Compléter, on enlève le er, heqim pra mbaresën e on a complète. Kështu veprojmë dhe me të tjerat. Rire, rieur, rieuse, chauffeur, chaud, concrétiser, concrète, sourire, souriante, ouvrir, ouverte. Les adjectifs formés à partir de participes présents. Këtu kemi mbiemrat e formuar duke u nisur nga pjesoria e tashme. Certains adjectifs peuvent être formés à partir de participes présents en leur ajoutant un suffixe. Pra, mund t'i ndërtojmë nga folje, nga pjesoret e foljeve duke i shtuar më pas një mbaresë. Précéder, précédent, précédent. Convaincre, convaincant, convaincant. Négliger, négligeant, négligent. Équivaloir, équivalent, équivalent. Fatigué, fatigant, fatigant. On va passer maintenant à la page 63, kalojmë në faqe 63, où vous avez l'exercice 3A, ku keni ushtrimin 3A, la formation des adjectifs. E keni të prezantuar formimin e mbiemrave nëpërmjet këtyre dy tabelave. Tek tabela e parë keni të gjitha ato mbaresa të cilat përdoren për të formuar një mbiemër nisur nga emri. Ndërsa në tabelën e dytë keni mbaresat të cilat na ndihmojnë për të formuar një mbiemër nisur nga foljet. Do të shikojmë tani ushtrimin 4. Tek ushrimi 4 është formimi i fjalëve të kundërta. Ne do të shikojmë formimin e fjalëve të kundërta sot duke shtuar një parashtesë përpara fjalës dhe duke formuar kështu të kundërtën e saj. Cilat janë parashtesat që mund të përdorim për të ndërtuar një fjalë të kundërt? Ato janë a, im, in, il, ir, de, des, mal e me. Shikojmë disa shembuj për ta kuptuar. Normal, anormal, tendu, détendu, avantagé, désavantagé, possible, impossible, heureux, malheureux, typique, atypique. Pra, duke vendosur një parashtesë përpara fjalës, ne formojmë fjalën e kundërt të saj. Maintenant, on est passé sur atelier langue. Kaluam tani tek atelier langue, page 64-66. Comme d'habitude, on sait que dans ce double page, on va travailler avec des exercices de grammaire. Dhe si të gjejmë në këto faqe, ne gjithmonë punojmë me ushtrimet të gramatikës në mënyrë që të ushtrohemi me përdorimin e përmbajtjeve gramatikore. Në anët majt kemi
shprehjet që kemi marrë në këtë kapitull për të pasur një ide se si dhe të cilat mund t'i marrim si shembull për të plotësuar dhe ushtrimet. Shikojmë ushtrimin e parë në të cilin na kërkohet të përdorim lë kondicionel, mënyrën kushtore, për të krijuar kështu hipoteza. Tek ushtrimi i parë na kërkohet konkretisht të ndërtojmë një hipotezë të parealizueshme. Dhe këtu ne do shikojmë dhe ato përmbajtjet që kemi marrë së bashku për krijimin e hipotezës të parealizueshme. Shikojmë një shembull, fjalinë e parë. Si tout le monde est d'accord, nous irons visiter un autre bagne. Nëse do të ishin dakord, ne do të shkonim të vizitonim një burg tjetër. Si do ta ndërtojmë këtë fjali? Pra ta kthejmë në një hipotezë të parealizueshme tashmë, e cila nuk është realizuar. Atë do veprojmë kështu, duke vendosur foljen e fjalisë së parë në të pakryer dhe foljen e dytë në kondicionel. Atëherë, si tout le monde était d'accord, nous irions visiter un autre bagne. Në këtë mënyrë do veproni dhe me tre fjalit e tjera. Keni dhe këto etiketat të cilat ju rikujtojnë edhe një herë përmbajtjet gramatikore për të mos pasur problem për të plotësuar ushtrimet. Shikojmë ushtrimin 3. Tek ushtrimi 3. Vous allez supposer vous-même quelle serait la phrase que le personnage a dit. Pra do supozoni ju tashmë se cila mund të ketë qenë fjalia që personazhi ka thënë. Marrim shembullin e parë. Lucas n'a pas de nouvelles de ses parents depuis 10 jours. Lucas nuk ka marrë asnjë njoftim nga prindërit e tij që prej 10 ditësh. Do ta formojmë fjalinë tashmë duke vendosur foljen në kushtore. Il pourrait me donner des nouvelles. Ata mund të më kishin sjell të reja të tyre. Kështu do vepronim me fjalinë e dytë dhe të tretë, pra duke vendosur dhe duke krijuar ju fjalinë. La formation des adjectifs. Formimi i mbiemrave, exercice 4, ushtrimi 4. Retrouve à partir de quel mot sont formés les adjectifs suivants. Çfarë do bëni? Do gjeni se nga cila fjalë është formuar mbiemri. Pra, ju është dhënë fjala, ju do gjeni se nga cila fjalë është formuar. Për shembull, incroyable është formuar nga kryar. Është formuar nga emër apo është formuar nga folje. Tek ushtrimi 5. Noé et Léo sont jumeaux mais très différentes. Noé dhe Leo janë binjakë por të ndryshëm. Do të plotësoni me mbiemra, por duke me mbiemra të cilat do t'i formoni ju duke u nisur nga fjalët që janë në klapa. Tek ushtrimi 6. Quel adjectif ont un préfixe négatif? Cilat mbiemra kanë një prefiks negativ, pra që formojnë një fjalë të kundërt, por është negative, pra nuk është pozitive si fjalë. Dhe keni përkufizimin dhe ju do vendosni fjalën më pas. Për shembull, qui n'a pas de chance, një person që nuk ka fat, quhet malchanceux. Pra, i pa fat ose fatkeq. 7a. Trouve le contraire des mots suivants. Gjini të kundërtën e fjalëve të mëposhtme. Keni le prefiks, keni parashtesat, të cilat po t'i vendosni përpara këtyre fjalëve, sipas rastit, sipas kërkesës së fjalës, ju do të formoni fjalën e kundërt të saj. Dhe këto fjalë të set A do t'i përdorni në ushtrimi 7B sipas përkufizimit që ka fjalia. Bon, on a terminé pour aujourd'hui, mbaruam për sot. Devoir à la maison, vous allez remplir le cahier d'activité. Merci.